ta shti, detyra jonë është të zgjidhim fjalën. Fjalën. Dhe fjala është ajo që dëmton edhe që ndikon në mirëritjen e shëndetshme mendorore, emocionale, psikologjike. Si përdoret fjala dhe ne akoma në fjalë dhe po ta shohësh Biles Dodonja që shpesh herë ca emisione politike ka mundësi të vijë kështu me pull të kuqe që mos i shofi njëri. Jo, sepse jo vërtet. Jo, duhet të thash që vjen drejt për drejtë. Është një, domethënë ka një etikë të shëmtuar, ka një banalitet në përdorjen e fjalës. Fjalën vetvete janë ato që janë. Mënyra si i përdorim ne ato. Dhe këtë e gjejmë kudo, edhe në shkollë. Dëgjon mësuese që flasin banalisht. Qoftë edhe intonacioni i përdorur. Edukatorë që flasin banalisht, hom i mam. Që dreq na plasi. Nuk mund flitet kështu. E vërtet, janë shumë shprehje që edhe ne prindrit i përdorim. Ose një shprehje që më lodh, ky është i zgjut po s'do. Ku ka njeri që nuk do të di? Njeriu dhe të vdek, do të marri vesh një gjë të re, se e mban gjallë në jetë. E reja e mban gjallë në jetë. Prandaj ne kërkojmë gjëra të reja. Në paaftësi për të gjetur për të mësuar gjëra të reja, për të përvetësuar gjëra të reja, shpirtërore dhe mendore, kërkojmë sende. E ne duam sendin. Pra, kemi ngecë të shkëputje. Për kokë të fëmijëve, për kokë të fëmijës, jemi popull që zëm ende be fëmijën. Shumë e shumë tuar. Dhe ju keni reaguar shumë ash për kur keni dëgjuar prindër gjyshër që zëm be fëmijët për t'i besuar tjetëri. Dhe është gënjeshtra e parë që na del nga goja. Njerëzit që thonë për kokë të fëmijëve në përgjithësi gënjejnë. Por tregojnë që nuk e kanë gjë fëmijë, nuk e duan, janë të paaftë të duan veten dhe gjën që ka dalë nga shpirti i tyre. Njerëz që betohen në kokë të fëmijëve, domethënë mos di, kjo do të thotë të shkatrosh të ardhmen. Këtë fëmijë ta lesh po unë ç'a jam për këtë njeri. Po kur gjatë nga fëmija do zëmbe për prindrit e tyre. Dhe anë thjesht, sepse kanë dëgjuar të rriturit. Shumë e di, nuk e, po është shuar në vit. Gjithandej nuk ka qenë vetëm te ne, se nuk jemi vetëm ne. Absolutisht. Por ne po flasim për hallet tona. Edhe fëmijët, po se dëgjojnë prindrit edhe përsërisin ato për prindrit, siç thot prindi. Në thelb është një hakmarrje. Po. Tjetër shpresë, kam renditur ato që kam përmbledhur nga Facebooku juaj. Nuk e ke mamin xhan? Kjo pastaj është i shkatrosh. Pra ku i drejtojmë i fëmijës për të, kur a i reagon dhe një situatë. Reagon, që unë s'kam gjanë, kur i thot fëmija. Fëmija i përsërit fjallën që i thot mami. Kur bën një gjëtë keqe mami, fëmija, mami i thot s'kam gjanë. Kur bën mami një gjëtë keqe, fëmija i thot s'kam gjanë. Po mami ti dhëmë kjo. Dhe nuk kthehet mbrapsht të reagoj. Moj, se unë i them këshu, shpreja ime ndërkohë, po që gabimi është. Po më thot shprejen që siç të vjen, si ti nuk më ke xhan dhe unë s'të kam xhan se më bëre këtë. Dhe në vend që të kërkojmë një të falur. Kjo është e keqja jonë. Edhe raporti aftësi për të kërkuar falje. Nuk është një raport problem, vazhdon të jetë një raport problematik në Shqipëri, sepse vritet në besimi fillon te nëna. Se nëna thon të do pa kushte. Nëna në Shqipëri janë gjitha me kushte. Njeri unë fakt do kushte, edhe nëna nuk dalin nga moda e kushte. Bëj gjithë shka për fëmijën tim, thonë nëna, e sotme. Prap gënjeshtër, sepse për fëmijën, para nuk bëndot gjithë shka, se në jemi, njeri u është i limituar, por një nën nuk mund bëj gjithë shka. Një nën do bëj më të mirën për fëmijën. Një nën, një baba, një gjyshe, një... Një i rritur duhet bëjmë më të mirën për fëmijën. Se këto janë shprehje që jo se edhe prindrit po edhe mësuesit gjyshrit e më radh nuk është se i përdorin me një qëllim ose nuk e din prapa skenën e kësaj shprehje. Çfarë le ajo më pas, po ne përdorim për inerci. Në të tërë shkrime të vjetra e të reja një gjë që vetëm mëkati më i madh është mos di ç'të duash. Dua të them që e kjo është duat, mos di ç'të duash. Duhet të justifikoj shprehjet, por nuk është se janë shprehje që përdoren për qëllime. Vjen një moment stop, do thot njeriu. Dhe do dali dhe të kërkoj të falur. Më shpëtoj, më doli, ke të drejt, më fal. U sola keq me ty, nuk e mendova veprimin. Mendoj njeri u kako, dhe skepset përgjigjesh flak për flak, do ishte shumë mirë që në bas 2-3 orëve, në bas i ke menduar, i thua fëmijës që më fal, se reagova, ti kishe të drejt që më thes të kam gjanë, se dhe unë ta përdor këtë, bëjmë një marveshje, nuk do e përdorim më. Kur shta bëj, do gjobite.